Taro, kur je pa kica dhe ki një institucion tjetër, një populli tjetër, i cili sillet në një mënyrë se sa qeveria më e mirë e Kosovës për ta. Kjo është një realitet. Pra, nuk janë ata me vullnet në konstelacionin e shtetit të Kosovës. Mirë po, janë këtu dhe e kemi këtë shtet që e kemi kriju. Dhe aktisari, në këtu në faktikisht apo diskutojmë më shumë është problemet që ndërë ma shumë të aktisari sa të asociacioni. Se aty janë elementet që janë ma problematike për funksionalitetin e Kosovës sa të asociacioni. E vërtet. Mi po, një kontekst që ne kemi pranu këtë, dhe kjo ka qenë kontrata jo në përëndimin që dëshkëmbim... Për të shpalë pavarësia dhe për të një. Ne këtë shtete kemi, me këtë korniz, në të cilën sërbët i kanë këto drejta që i kanë. Dhe këtu du të flasim në kuptimin e interesit tonë shtetënor, pra, është që me omundu, brenda këti maksimumi, me i përfshi sërbët si faktor me qatë hise që e kanë. Kur ka fillu mu stabilizu ma shumë Macedonia, kur e kanë kuptu që pas shqiptartë nuk ujnë e pas shtetë. Edhe ne du me bo një falej të kalimi, me undi sigur të vetën tonë, sepse këtu fundi jemi 90%, dhe me fillu me usilë si pranartë këti shteti, dhe mos me i pasë sërbet me vetëm si kërsnim, po me fillu me bo një falej hapje. Mu që avon shqetësën? Vetëm asë shqiptartë Macedonije kanë pranuar Macedoninë si shtetë tyre. Po, tash me ko po. Kosova dhe Shqipëria nuk kanë synuar shbërje në Macedonijë. Nuk ka qenë gjithmonë, ka fillu me ndodhë kësen. Tash jemi brenda dhe kësaj kornize. Të pak nashën e rëta me këtë kornize, edhe ne jemi të pak nashën. Shumë e qarë që edhe këtu në Kosovë nuk pranohet ala asë ahtisari. Realisht, nuk pranohet. Pra, me këtë diskurs që po në gjithë edhe prej nërmalit, në thelb nuk pranohet modeli i shtetit që ne kemi. Pra, jemi të pak naqë një pjesë e madhe edhe në Kosovë, edhe me këtë loj shtetimi. Pra, këtë kornize kemi dhe operojmë brenda këti rendi ndërkomtarë dhe duhemi mundur është interesi jo në shtetënorë që me mundu me funksionalizu brenda këti konteksti. Mu që apo më shqetësonë edhe e bona një dhe një tweet para disa kohë, kur ndodhi kjo në veri që i bëkotun sërbë të zgjedhjet, ata i bëkotun, Bile Beogradi, Bonithirë, dhe ata me shumë vullnet nuk dollën. Pra, me shumë shenjë protestë... Ajo ishte dëshmim i fuqisë së Beogradit në teritorit Kosovës? Dëshmi edhe fakti sa shumë nuk dojnë me u integru, sidomos kur i shojnë sinjale që i vim prej... Zero votuës në Leposavis. Mirë po, kur unë thash... Në 100% efektivitet. Në një postim temin thash, kjo është dështim për neve si shtetë, njerës fillu me më reagu, po problemi të në është. Nuk është problemi të në. Ajo është teritori Kosovës, ku ne kemi një pjesë teritorit, ku njerës nuk dojme qemi pjesë i shtetë. Kjo është problemi joni. Na nuk mundi me mësilë që nuk është problemi joni. Sepse na me atë munges të kontrolin bëja të mbëja teritor, na s'kena e mujtë me jesë për para. Edhe nëse ki prezencë polisore, po së shkullgjaja, po sot më shumë, pajtona, nuk pa legitimitet, asë një teritor nuk mojtë pa legitimitet. Nuk është sovraniteta jo, nuk është sovraniteta jo, se s'ki legitimitet. S'ki legitimitet. Po alë sovranitet vetë me polici, me zhjë religjore. I ka ku pajtona shumë e zotin Morati dhe për këto e... është përpjekur me lëshëvisi, me masakra dhe skandruar zë, me frikë, me terror. I ka ku pajtona shumë e zotin Morati është që... Të pak të një ka guzimin, tash ne mund diskutojnë për zgjidhet, kjo është me mira pa jo, e ka pas gjithmonë guzimin, me dalë me par realitetin në sy dhe me u konfrontu me opinionin publik dhe me atë regu, këto janë opcionet tona. Dhe ne këtë gjithë du të apajmë të cëtë, pra me një farë urgjense shumë atë madhe dhe të flasim, të japim përgjigjet e këtune pytjeve sensitive që kjo është realiteti, që këto janë opcionet tona dhe temi po ose jo, asociacioni këto e ka të mirë, këto e ka të keqë, dhe ose i këtejme dhe modeleve tjera, nëse kjo shtetë e atisari të fa nga pëlqeka, zepse në problemi këtu nuk është me asociacion. Sa nga bëm problem kjo që smerimi më, si se tha zoti Nikaj, seriosisht bot, që ka po themi në zidhje që po japim, është pozicionin se kemi... Ka hun besimi. Po mun faq diska shumë tronë, veç. Ka hun besimi, jo. Mas kina po ta me fullone. Ose përvim njecër edhe na me ty. Që është të kere ani. Veç po du me një sen... Dhe ta e fjallë, me tëpse s'ka folur zazotin. Veç dhe shta me përfrundu me një element tjetër që, do me thonë, arsyja, pse unë mendoj që Serbia është ajo që është interesu me mos me pasë gjithje. Edhe pse është interesi jonë që në fakt me pasë gjithje. Edhe pse përëndimi po insiston që me pas gjithë që me nga që blokuhu dhe neve, kryesisht, është që ne nuk mundemi me hynë NATO me pas të atë sigurin që përkërkon Ermali, pa e zhjithë punë me Serbinë. Kur? Kosova nuk ka me hynë NATO, pa e pas marveshën normalizimit me Serbinë. Se qka është NATO? NATO është sigurim kasko. Ty po të më thonë, ty po të garanton fuqia ma e ma dhe nukleare në botë, shëbaja dhe krejt alat të soj, që teritorin tonë kërkërës ka me ta prejkë. Mirë, po si këmbim, kërkon që ti mos në pasë probleme, se mos në pasë kjerën e prisht. Kërkush nuk të asiguron ty kasko kjerën që është i shkatërum. Kështu që, kur kanë fut në vitet 90, Qekia, për shumë, për marim rastin që shërfut Qekia në NATO.
kanë thonë në regull, po tani më fut NATO në regull. Ju keni kontestë historike me Gjermaninë. Brenda keni një vit me në shkruani marrëveshje normalizimi mbi kontestat historike me Gjermaninë, mandej futoni në NATO. Është e njëjta gjë. Pra, nuk kanë me na fut neve NATO pa u fut ne pa arrit në marrëveshje normalizimit me Serbinë. Që edhe Serbia pikërisht nuk don me arrit kjo marrëveshje sepse neve na hapet rruga drejt NATO-s. Pra, në këtë sens jemi duhe po. Edhe tha dhe Bernardi që... Ata s'po dojnë në NATO kërqyshë. Po dojnë kërqyshë edhe mënyra se si arrin këtë... Ata dojnë energjin. Edhe arsyja mënyra se si arrin këtë është duke NATO e bloku vetën. Dhe ne s'jemi duhe po jemi verbun dhe këti fakti dhe jemi të bindun që ato marveshje për navinjë në damshme për neve, ndërko që kjo situatë gjithmonë e ma shumë i shkon në favor Serbisë. Edhe këtu, moment që ti futësh NATO, pasta edhe kjo çështja e stabilitetit brendshëm tonë rregullohet, sepse ty një shtet NATO, një pakicë si pakica serbe në Kosovë, nuk mund të veçojë problem.